Shkak për ruajtjen e Zilis është devoçmonia ndaj Allahut, duke respektuar urdhrat e tij, duke i shmangur ndalesat e tij. Siguron mbrojtjen nga Silia, sepse Allahu i mbron ata që ja kanë drojën atij. I lartësuar i thot: "Po, në qovë se ju bëheni të dërueshëm dhe ruheni gjunaheve, dinakria e tyre nuk do t'ju dëmtoj as pak." I dërguari Allahut i tha Abdullah ibn Abbasit, radiallahu anhu: "Ruaj të drejtat e Allahut dhe Allahu do të dëruaj. Ruaj të drejtat e Allahut dhe do t'a gjesh atë për para ti. Kështu, Allahu do t'a ruaj këdo që i ruan të drejtat e ti, dhe nga do që robi kthehet, do t'a gjej ndihmën Allahut. E ai që mbrohet nga Allahu, nga kush do të ketë frikë?" Mbrojtja nga Zilia manifestohet edhe përmes mos angazhimit të zemrës me Zilin ose përqendrimit në të. Sa herë ju shkon mendja te Zilia, përpiquni ta fshini nga mendja. Mos mendoni për të dhe mos keni frikë. Kjo është nga ilaçet më të dobishme për të larguar kisin e saj. Është e ngjashme me atë që ndiqet nga armikut. Nëse ai nuk ekspozon veten para armikut, nuk do ta dëmtoj prej tij, por nëse ndeshet me të, do ta dëmtohet. Shpirtrat e kçin janë kështu. Nëse njeri ju përqendrohet në ta, ziliçari do të mbajë atë të zgjuar natën dhe ai do të ndrojë për ziliçarin. Ziliçari dëshiron ta lidh shpirtin e tij me atë që ai e ka zili. Nëse arrin ta bëj këtë, liga do të vazhdojë derisa njeri prej tyre të shkatërrohet i tërë. Kështu, nëse ai që kihet zili mbron veten nga të menduarit për ziliçarin, e fshin atë nga mendja e tij dhe përqendrohet në çështjet më të dobishme, atëherë ziliçari do ta konsumojë veten e tij. Zilia është si zjarri, nëse nuk gjen asgjë për të konsumuar, e konsumon veten. Ky është një mjet jashtëzakonshëm për të prishur të ligën, por askush nuk mund ta bëj këtë, përveç shpirtrave fisnik. E shpirti që nuk dëshiron hakmarrje, ngrihet në nivelin e të dashurit të tij. Askush nuk mund ta vlerësoj këtë, përveç atyre që e kanë shijuar knasinë e saj. Ai e sheh armikun e tij që përpiqet ta dëmtojë, ndërsa asgjë prej tij nuk arrin atë. Asnjë shpirt nuk do ta besoj se kjo është e mundur, përveç atyre që janë të kënaqur me mbështetjen në Allahun dhe të cilët e dinë se më mirë është që Allahu t'i ndihmojë ata, sesa vetë ata të ndihmojnë veten e tyre. Kështu, ata janë në paqe duke u mbështetur në Allahun dhe e dinë se mbrojtja e tij është e vërtetë. Premtimi i tij është i vërtetë dhe ai kurrë nuk e thyen premtimin. Dhe nuk ka më të vërtetë në fjalën e tyre sesa Allahu. Ata e dinë se ndihma e Allahut është më e fortë, më e vendosur, më e qëndrueshme dhe më e dobishme sesa ndihma e tyre për veten e tyre, ose ndihma e kujdo prej krijesave.